Sono uscite in chiusura. No. C'è poco. Se që më dhejnë e fillu, për shëndetje të gjithve. E hapim lidhen e parë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për këtë vit. Si që dini që nga mbrëmja e djeshme ne kemi datën e shpalljes së zgjedhjeve të parakohshme për Parlamentin e Republikës së Kosovës, që është data 14 shkurt, dhe bazuar në dekretin e ushtrosës së detyrës së presidentit, ne jemi të obliguar që nga dita e sotme të fillojmë përgatitjet për organizimin e këtyre zgjedhjeve. Nëse s'kemi diçka sa i përket të rendit ditës, përveç faktit që unë kisha dëshiru që antaren e re, zonjën Gordana, ta inkuadrojmë në këshillat e KQZ-s, ta ndryshojmë pra përbërjen e këshillave, duke e zavendësu antarin i cili tashmë nuk është pjesë e KQZ-s. Nëse s'kemi pra ndo një pikë tjetër, po urë në vërë. Faleminderit kryetarët, të ndëruar antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është një propozim për një pikë e cila nuk është trajtuar deri më tash, është fjala për zgjatjen e orarit për antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe për stafin e sekretariatit, meqenëse për angazhimin në procesin e zgjedhjeve. Kjo është propozim për pikën e ditës, që nuk kemi arritur ta trajtojmë. Mirë, atëherë kemi dy pika të cilat dy propozime për shtim në rendin e ditës, pra është çështja e këshillave të KQZ-s dhe vendimi, shqyrtimi dhe miratimi i vendimit për zgjatjen e orarit të punës. Atëre, kush është për këtë rendite me këto dy propozime? Faleminderit. Fillojmë pra me aktivitetet e zyrës për regjistrimin e partive, urdhna yll. Mërbje shumë kryetare, ndërru mantarë, zyra javën paraprake ka qenë e zënë duke shqyrtuar dy aplikacione për rezistim të partive të reja. Një vjen nga komuniteti Poshnjak, i cila është përpret za zhupu i diasporu, në mëndëvizja për zhupën dhe diasporin, i cila është duke shqyrtuar dhe një iniciativ tjetër nga Partia Republikane Trojëve Etnike, ashtu e ka iniciativen. Këto jemi duke shqyrtuar, ndërsa arsye pse e përmenda dhe pata kërkut janë në agjendë është sepse me ligjin për zgjedhje të përgjithshme, posa që të shpallën zgjedhje të përgjithshme, nuk pranojmë aplikime për partitë të reja politike, por vetëm për certifikim. Sepse kemi pasur kontakte nga shumë iniciativa për parti politike, e sidomos nga diaspora, të cilët kanë tregu interes mi sjellë dokumentacionin, por ne nga sot më nuk pranojmë aplikacionin deri në certifikimin e rezultatit, ndërsa këto dy subjekte politike të cilat jemi duke shqyrtuar dokumentacionin e tyre dhe aplikimin e tyre do të vazhdojmë deri në rekomandimin për regjistrim apo jo, cilë ndoj paraqesim për anda fotit të quar të KQZ-ja, mëna të rëllë të bëjnë nga aplikimi. Një gjithë tjetër është, një tash i kemi bëllë që të përgatitjet për
aktivitete të cilat do të jenë pjesë e planit të operacione, po për to nuk marr shumë kohë sepse me siguri në këshillat gjezës do të diskutohet pranëshëm. Faleminderit. Nëse s'kemi pyetje për drejtorin e zyrës, vazhdojmë me raportin e këshillave të këtij, duke filluar me këshillin për personel. Faleminderit kryetore. Ne kemi diskutuar në mbledhje për mbledhjen e këshillit për personel dhe planifikimi për zgjedhjet e jashtëzakonshme, të cilat do të mbahen në 14 shkurt. Planifikohet që stafi jo permanent të jetë nga 402 staf, që do të thotë kemi një numër pak më të madhë se sa në zgjedhjet e fundit që pashtu kanë qenë të jashtëzakonshme. Në këtë rast kemi shërbimin votuesi, kemi prej 120 personave që do të jenë staf dhe qendra numërimit të votave nga 81 anëtar të stafit. Dallimi nga viti 2019 është se do të kemi zyrtar në administratën komunale, do të jushtohen administratës ose zyrtarëve komunal, do të jushtohen si pjesë e logistikës në këto zgjedhje, sidomos në komunat të cilat janë më të mëdha, Prishtina, Prizreni dhe komunat tjera, dhe nuk do të ketë në komunat e vogla të cilat nuk kanë nevojë të kenë si pjesë të logistikës. Kemi zbritjet numrit të trajnerve, nga 320 sa kanë qenë më herët, tani kemi 274 trajner të cilat do të punojnë në qift. Këshillat e vendbotimeve dhe stafi teknik nuk ndryshon, nga se ligji përcakton. Një të nko, në diskutimet që da të kemi bënë e këshillin e personelit, personelit duhet ketë edhe ka databazën e personave cilët kanë përvojnë në këtë zgjedhje të kaluame dhe do të ketë procedurat të shkurtuara të stafit për rekrutim. Personel ose staf që të kanë përnuar më herët dhe kanë vlerësim negativ nuk do të jenë pjesë e personelit. Do të thonë, këto janë rekomandimet që kanë dalë nga takimi i personelit. Faleminderit Ibrahim. A ka ndonjë pyetje? I keni tashmë edhe planin e stafit jo permanent? Faleminderit zonja kryesuese. Unë kam qenë pranishëm në mbledhjen e këshillit për personel, edhe kemi diskutuar, janë pikat që i përmendi kolegu. Në kuadër të angazhimit të stafit jo permanent, është marrë po ashtu vendim që të respektohen rekomandimet e auditorit, për aq sa është mundur për kohën e shkurt, edhe një pikë që unë përsëri e kam ngritur, është numri i madh i personave që do të merren me shërbimin e votuesve, që do të të merren me regjistrimet apo me gjitha formalitetet teknike administrative për regjistrimin e personave nga mërgata që nuk jetojnë në Kosovë, edhe nga statistikat e nxjerra shihet se në vit prej vitit 2017 deri në zgjedhjet 2019 është dyfishuar 100%, është rritur numri njerëzve që janë regjistruar, që kanë kërkuar të regjistrohen, nga 20.000 dikon rreth 40.000, 40.000. Edhe kjo nuk pritet të zvoglohet ky numër, po pritet të rritet, do të thotë që edhe numri i stafit jo permanent për kryerjen e formaliteteve që janë aty administrative, teknike për regjistrim, ka mundësi që të kërkohet të rritet, sepse ata nuk mund t'i kryjnë ato detyra ose me vështirësi të mëdha i kry, për sëri unë e kam ngrit çështje në diskutimit rreth aplikimit online për njerëz që
për qytetarët e Republikës Kosovës me drejt vote që nuk jetojnë në Kosovë, jetojnë jashtë Kosovës, sepse kjo do të më njënon të mundësin e gabimeve, mundësin e lëshimeve, shkurtimin e kohës, si dhe mundësin e reduktimit të stafit që do të merët me përgatitjen e dokumenteve lidhje me regjistrimin e personave qytetarëve me drejt vote që jetojnë jashtë Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, Sami. Shpresojmë që pas këtyre zgjedhjeve do të kemi reformë zgjedhore dhe të gjitha çështjet do të adresohen nëpërmjet të kësaj reforme dhe ndryshimit të ligjit. Por në Alek. Sa herë që kemi ngritë këtë çështje në aplikacionit, u përmend reforma zgjedhore. Unë veç e kisha cekë që jo të gjitha aplikacionet që përdorin nga KQZ-ja nuk janë në përregullor ose në ligj, se ligji na përcakton procesin, nuk na definon formën. Kështu që edhe në procesin ekzistues, veç unë e kisha përmend një aplikacion që e përdor KQZ-ja që nuk ceket në asnjë dokumentacion, që është një dokument që ja mundëson qytetarëve brenda Kosovës me ndru qendër të votimit. I njëti aplikacion ishë mujtë mu adaptu në mënyrë shumë për një them brenda ditës, për një ditë, eventualisht dy, për me ja dhën mundësi edhe me ndru, edhe ata me apliku për votim jashtë Kosove. Se në fund fundit prej vendvotimi numër 1, në vendvotim me post ose vendvotim numër 2, dy teknikisht nuk ka kushtuar dallime. Edhe na gjithmonë, kur vjen puna te aplikimi në online, gjithmonë i kthehemi ligjit ose reformës. Unë mendoj që është puna te vullneti i KQZ-s, edhe unë kisha paraqit ato si për bledhen e radhës të KQZ-s që mu trajtu përdurimi i aplikacionit për aplikim për votimin online. Se edhe me këto afate që janë të shkurtër, kalojnë në materi të kalendari i zgjedhjeve, ka mundësi mu realizu dhe në këtë mënyrë i mundësohet mërgatës aplikimi më kolaj. Por para se gjithash, edhe kursehet kohë rritit e kapaciteti njerëzve. Se vetëm nëse kemi 40.000, 50.000 aplikacione, të cili aplikacione nga tre faqe janë, sa i bin ato, i bin 150.000 fletë, nga 10 cent mi shtyp, ato e veç kursen për një proces, kursen, nëse jo kur gjë tjetër, 15.000 euro KQZ-ja dhe 15.000 euro po ashtu ka me kursy ata që aplikojnë. Së bashku. Që unë mendoj që ka kohë edhe këto duhet me aprovu urgentisht. Faleminderit. Në fakt, janë diskutu të gjitha modalitetet edhe janë trajtu të gjitha temat që dhe kanë bëjnë me zgjedhje të jashtëzakonshme, përfshi këto edhe rekomandimet e auditorit, dhe në të njëjtën kohë, po ashtu, këshilli i sugjeron ose rekomandon KQZ-s që mbi bazën e kërkesave që i kanë njësit kërkuese, mund të merë vendim, edhe mbi bazën e planifikimit të sakt, mund të merë vendim kryeshefi ekzekutive dhe mbi bazën e kërkesës, po se rritet edhe numri i aplikantëve dhe ne i shtojmë edhe numrin e anëtarëve që do t'i përcjellim me saktësi të gjitha nevojat që dalin të zgjedhje. Faleminderit, gjithsesi t'i kthehemi pikës, ajo ishte angazhimi i stafit jo permanent dhe numrit planit në fakt për ju e keni para jush një draft të plan dhe në saktësisht me numra, me ditë angazhimit dhe unë përdoj edhe një herë që të një garoj në akadit kur të të lidhë me këtë plan dhe me angazhimit në stafit, po unë në veç po vrej disa pasaktësi ku i referu regulores në faqin e partë stafit përsho zyrtarët e trajnimit janë në kuadrë të departmentit koordinimit të terenit, ku realisht në bastë të regulore 01-2017, trajnimi është përgjithësia departmentit të operacionit dhe zgjedhore. Pras, divizionit të trajnimit në kuadrë të departmentit të operacionit dhe zgjedhore. Su që kisha ku, se kjo biseda ka qenë njëjtë edhe në Komision për Bugjet, se paka shumë taktohet përgjithësia specifike e se cili departement. Nëse trajnimi është në kuadrë të departmentit të operacioneve zgjedhore, unë mundëm ju referu njenit tem dhe të përcakton saksish kush është përgjegjës për trajnime, po ashtu edhe përgjegjësit e divizionit, po ashtu edhe departmentit për koordinimin të teren. Që unë kisha sugjeru që të korrigjohet këtu, që të vendosit
departamenti përgjegjës e stafit. Sigurisht me këtë plan të rekrutimit nuk besoj që shumica anëtarë nuk janë të kënaqshëm për kuptimin që ne duhet të kishim një organogram i cili rregullon realisht çështjen e rekrutimit ajo edhe e cila është potencuesi e gjetur në raportin e auditorit. Mirë po para vetës kem këtë edhe kem zgjedhje të parakoshme, andaj edhe domthonë përgjigjë edhe administratën për një plan të tillë të cilin e ka ofruar paranesh në një kohë të shpejtë me cilën duhet të realisht të procedojmë sa më shpejt. Lidhur me çështjen që ngriti zoti Rama, është çështje që realisht kemi diskutuar gjithë si antar në komisionet të brendshme të KQZ-s, edhe me cilën kemi marrë edhe një disa raporte informuese ku na është rekomanduar që të trajtohet këtë çështje. Mirë po sot nuk është kjo temë, dhe sigurisht se çështjen që shtroi edhe zoti Rama do ta diskutojmë bashkëarisht në këshilla dhe do të reflektojmë edhe për zgjedhjet lokale, meqense ka disa vite që domthonë ka shkuar në proces të tillë. Ndoshta këtu kryeshefi ose ju kryetare, meqense keni sa vite këtu, mund të sqaroni më shumë këtë çështje, mirë po përderisa është vendosur si praktik, unë shtes në barim këtë punë. Faleminderit. Po gjithsesi le të shqyrtohet, na ta aprovojmë numrin, nuk është shumë me rëndësi se në cilin departament, dhe kjo mund të përmirësohet nëse konform rregulloreve ta trajnues janë pjesë e divizionit të operacionit, departamentit të operacioneve zgjedhore, atëherë do t'i bartim atje, kështu që hapim rrugë që të aprovohet. Se tash nuk i kemi atë rregullore, nuk nenin 13 pika 1.4. Departamenti për operacionet zgjedhore, një prej përgjegjësive ka planifikim dhe organizimi të trajnimeve për trupat zgjedhor dhe stafit të shtetit. Është e qartë në regulore. Për mu është shumë e rëndësi se unë si antar i ri në KQZ, por gjithmonë ju kam dëgjuar që si gjithmonë ka pas ankesa në trajnime. Na brenda këtij vitit kemi mujtë me gjithë kush është përgjegjës për trajnime. Kështu që përgjegjësia takton kujdo që është përgjegjës, duhet me pas edhe strukturë të qartë. Kur jemi adresu, kur e kemi ngritë këtë çështje me udhëhesin e divizionit të trajnimeve, ka thënë nuk janë përgjegjësi të mi. Kështu që duhet me ditë qartë, kush është përgjegjës kush për cilën pozitë edhe ky bëhet administrimi si duhet. Është një çështje që u përmend, por edhe është brenda rregullores. Kështu që secila pozitë duhet të mkon në kuadër të rregullores, cilën e ka provu KQZ-ja me 2017. Faleminderit. Është çështje po me unë pajtona me Alimin se është e vërtet që konform asaj që ka e lexoj zyrtarët e trajnimit duhet të jenë pjesë e departamentit për operacione zgjedhore. Po gjithsesi ta aprovojmë në numrin si numër e pastaj ata mundemi me i dërgu dhe me i transferu të kjo shërbimi tjetër, është që pytje numri. Kush është për aprovimin e këti plani, pastaj të shqyqohet edhe të ndryshohet në që përse ka nevoj të të kalohet të këtë departamenti operacionit dhe gjithore dhe kush është për. Faleminderit. Dojmë e pikën tjetër, këshili për operacione zgjedhore. Këshili për operacione zgjedhore e ka trajtu planin operacional për zgjedhjet e përkohshme për komandin e Kosovës. Dhe të afatit janë gjithmonë të shkurtat, krasë të duhen të shumë proceset më shkurtu. Sekretariat e ka bërë matë mirën të me gjithë kohë optimale për të gjitha proceset e mundshme. Kështu që unë e kisha cek vetëm disa fazat kryesore të planit operacional.
Më thënë, faza e certifikimi subjekteve politike fillon kysh prej nesër edhe përfundon deri me 21 janar. Prej të cilave është llogaritet edhe periudha për shqyrtimin e të gjitha listës e kandidatëve me institucionet tjera si Qindrën Gjyqësorë të Kosovës, Ministrinë e Punëve të Brendshme, AKI-s, MPJ-n edhe Ministrinë e Mbrojtjes. Për verifikim të kandidatëve sipas nenit 29 të ligjit zgjedhor të Kosovës si dhe vendimit të sonit. Po ashtu, dit që duhet më cek është, dhe më thënë tërheqja e shortit për fletë votime, ka me qenë me një shku. Ndërsa, aprovimi i fletë votimit me dy shkurt edhe ku edhe të njësër me në mësëndi fillon edhe fushata. Fushata fillon prej datës 3 shkurt deri me 12 shkurt. 2 shkurt. 2 shkurt. Fushata 3 kanë shkurt edhe pse kjo ka qenë vendimi shumitës. Une kam qenë i vendimit, mendoj që fushata me fillu me njëherë, por vendimi shumitës ka qenë që jo. Shërbimi i votuesve dhe i listës, du më thënë fillon, po ashtu kemi, du më thënë si datë të veçantë, du më thënë të gjitha proceset fillon prej nesërmës, deri sa janë ato operacionet të veçanta, nështë ta kisha fillu me cek për periuda për kundërshqimin e listës e votuesve, kam e qenë prej 22 deri me 28 janar, po ashtu certifikimi për fundimtar të listës e votuesve është i parapart për dy shkurt. Ndërsa operacioni i votimit për mes postës, periuda e aplikimit për regjistrim, i dhonë me 13 janar, si edhe deri më 24 janar, ndërsa periuda e votimit për votuesit me post, i dhon nga periuda e votimit periuda e votimit me post fillon me 2 shkurt edhe përfundon do të thënë 2 ditë 24 orë para zgjedhjeve dhe dita e zgjedhjeve me 14. Trajnimi edhe fushata e informimit publik kam i përcjellë të gjitha proceset në operacion publik, do me thënë, kam e pasë pushat për të gjitha operacionet të veçanta të KQZ-s, si dhe trenimi i kërpove dhëtuiz. Po janë në të këtë shkurta. Pa ndirë, ka ka dikush vrejtje, apo ka ndë një qështje e tjela pa të bëjmë në teatë operacional, që në afate, në të janë para paktu. Në gjithë sësi, po afate do të jenë të qashme në momentin që të aprovohen edhe në web faqet tonë, njëherë pas njëjeris pra, dhe opinionit dhe të jetë një njëftuar që të gjitha. Në sistemi të tjera, po në është rëpë. Falemderit, përshëndetje për gjithë. Konsideroj se këto dy dokumente janë dokumentet bazike mbi bazën e cilave do të bëhet organizimi dhe administrimi procesit zgjedhor në zgjedhjet që po hynë. Ne po jemi një proces zgjedhor të parakoshëm ose të jashtëzakonshëm në një gjendje po ashtu të jashtëzakonshme për shkak të rrethonave pandemike që kemi. Para ne shtrohet detyra dhe përgjegjësi ligjore e kushtetuese për organizimin dhe administrimin e procesit zgjedhor të rregullt dhe të bazuar në ligj. Kjo duhet të jetë vëmendje gjithë ne, veçanërisht e personelit të sekretariatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që të ushtrojnë kompetenca me përgjegjësi dhe profesionalizëm. Procesi duhet të udhëhiqet së bashku në gjitha fazat e zhvillimit dhe administrimit të tij. Unë duhet ta nënvizoj vetëm një çështje që sekretariati duhet të ketë vëmendje që asnjëherë mos të jap të drejtë vetës ose kompetenca diskrecionale për çështjet që duhet të miratohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, gjashtë siç është vepruar në rastin e zgjedhjeve të kaluara. Në 2019 për zgjedhje për parlamentin e Kosovës. Pra të punojmë së bashku dhe të zgjidhim gjitha sfidat dhe problemet së bashku.
Po, urna. Faleminderit shumë, kryetare. Kam lidhur çështjet edhe në këshillin për operacionet zgjedhore lidhur me afatet kohore edhe për subjektet politike. Në këtë rast për kohën e shkurt që është për krijimin e listës së kandidatëve për deputet. Realisht është arrit një kompromis që të arrijë deri më datën 16 janar që të përfundohet aplikimi për regjistrim të subjekteve. Në këtë rast edhe të qëtëfikimi të listave të kandidatve. Mirë po, një të në kohë kemi edhe një kohë të shkurt edhe me atë se lidhër me obligimet që kanë darë edhe nga gjykata kushtetuese për KQZ-n. Janë para pa gjitha këto afate kohore që t'jenë në konforme edhe të obligimet që në kanë darë njëve si komision. Mirë po, edhe obligimet që ju kanë darë edhe institucioneve tjera. Për ndryshe edhe ato që i tha Alimi, lidhur me fushatën, janë 10 ditë fushatë. Një gjë është e mirë që kemi arritë në fund është që nuk është prek edhe afati për diasporën, pra për mërgjimtarët, të cilët e ka një afat, i cili pra ka qenë që nga fillimi pra prej se karë si draft nga sekretariati, një afat kohor për regjistrimin e tyre, një të në kohë, do të trajtojmë edhe me ato qështje që ingriti edhe Zoti Rama në pilim, lidhur me ndryshimin e dizajnit të formularit, pra të thjerësimit saj, që të bëtë edhe më jafërt edhe më i thjeshtë në plëtsim edhe për mërgjimtarët, të cilët shpresojmë edhe që të marim pjesë ashtu si që kanë treguar me ko në një tendencë të rritjes pra në vazhdimësi pras vitit 2017 dhe 2019. Faleminderit. A kemi diçka tjetër? Të shkurt, po besoj se në takimin që patëm pak më herët, kemi marrë një vendim që ora e fundit të dorëzimit të dokumenteve të jetë ora 18 ose ora 6, më herët ka qenë ndryshe, po sot kemi marrë vendim që ora 6 jetë. Po i malë kur duhet edhe pranohen dokumentet. Të përputhet edhe me orarin. Me orarin. Me orarin. Faleminderit, atëherë nëse s'kemi diçka tjetër, kush është për aplikim për aprovimin e planit operacional, të gjitha afatet, të cilat shumë shpejt do t'i keni të gjithë në vetëm. Vazhdojmë me pikën tjetër, ndoshta këtu është edhe vendimet për po. Kalendarit për operacionet zgjedhore, të që në ndoqa s'pi kisha përsërit, më mas i keni të gjithë, e këto kanë me qenë publike për median, të gjitha këto afate që janë shkurtu, dhe më thënë që janë në planin operacional, reflektohet edhe në mendimi për taktimin afateve të aktivitetet zgjedhore për zgjedhjet e parakoshu për komendin e Kosovës. Më thënë, afati për krimin e listës të vëtusve, aplikimit për certifikim të gjitha, këto janë si vendim të ashtë për shkak se kemi devijim prej afateve të regull të që janë për shkak të ligjë. Ajo që është me interes tashmë për gjitha subjektet politike dhe kandidatet është ajo se kur ata mund të fillojnë aplikimin për certifikim, e ajo është data 8 janar dhe përfundan me 16 janar, ndërka që PQZ-ja ka afat që nga 21 janari deri me 22 janar të bëj certifikimin me këtyre subjekteve dhe kandidatet të tyre. Po ashtu, bajtja e shortit për renditje në fletëvëtim dhe të jetë me datë një shkort, ndërka që fushata zgjedhore dhe të jetë nga data 3 shkort dhe përfundan me 12 shkort. Pra këto janë ato për çka mëse shumë janë të interesuara subjektet dhe kandidatët, ndërka që afate tjera të gjitha dhe të jetë në webpaqen të tonë. Vazhdojmë me pikën tjetër, ajo është këshilli për buxhet dhe financa. Faleminderit sekretare, përshëndes kolegët e mi antarë, zonjës Vardana ja uroj festën. Ne sot në këshillin për buxhet kemi shqyrtuar planin e buxhetit për zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Republikës të Kosovës. Kemi trajtuar dalë nga dalë, duke u ndërlidhë edhe me atë që ishte qilli për personel në paraprake, duke i shqyrtuar të gjitha mundësit që të jetë një buxhet
sa ma modest në kuptimin e asaj dhe të mundohemi që të ulim shpenzimet në maksimum për atë që ta është mundësia. Dhe tash se kategori, këj buxhet nuk është, është në kategorinë e kërkesave apo planifikimit buxhetor të cilat kanë qenë në zgjedhjet para prakë në 2019. Për të drejtën, planifikimi atëherë ka qenë i tillë, shpenzimi ka qenë më i ulët, se 5.600.000 sa është planifikuar me tani. Por kemi një situatë të re, për cilën është dashur të trajtojmë si kurse në zgjedhjet për komunën e Podujevës dhe Mitrovicës dhe Riut, duke pas parasysh situatën me pandemin, Covidin, me cilën planifikimet janë që shpenzimet për me përbush kriteret edhe i KSHP-s në zgjedhjet do të jetë dikon rreth 150.000. Prandaj ajo shumë është pjesë që ngarkon kuptimin për zgjedhjeve paraprake një buxhet më i madh. Për specifikim, ma tepër, sepse kalkulohet shumë, atë se shpenzimet janë të mëdha të zgjedhjeve dhe duhet KÇZ-ja po shpenzon mjete për zgjedhje, po them që kategoria e mallrave dhe shërbimeve që në kuptimin më të madh shumica e këtyre mjeteve, apo rrëth 3.800.000 shkojnë për trupat zgjedhore. Trupat zgjedhore të cilat asë nuk të në staf permanent, asë jo permanent, këtë numrin që ma herët e përmendëm, po janë trupa zgjedhore të cilat janë komisionet komunale zgjedhore dhe këshillat e vendbotimeve. Komisionet, këshillat e vendbotimeve, komisionet, që shumica e mjeteve do të marrin dikon rreth 3 milionë që shkon te ata. Tash pjesa tjetër, edhe kjo stafit të permanent edhe të lidhjes qendrës pëmrimit, prandaj dikon mbi 70% e këtij buxheti shkon për trupa zgjedhore. Pjesa tjetër është mallra dhe shërbime. Këtë rast e kemi edhe investime kapitale që duhet të bëri për QNR-n, pjesa që është dikon 140.000 euro dhe e kemi pasur edhe në debat çështjen e kompenzimit të punëtorëve të stafit jashtë orarit punës, dhe kemi vendosë të jetë me normat si që është si pas ligjit, jo si pas praktiva. Unë për e shohë që në planifikimi qenë ka me i madhë në dokument ashtë që është 14%. Ne kemi diskutuar në këshillë për buxhet edhe qashtjen e shujtave për punëtorë, të cilët realisht në momentin që i kalojnë të torshën e dhe këto kanë vëjtë, sepse automatikisht është shtyder në 18, dhe praktikave të cilat i kanë kryu edhe institucionet tjera, nuk e përfshi prej Kuvendit Republikës Kosovës edhe tjera. Në një formë nuk kemi vendosën në këshill, e kemi lanë që të vendosët në KÇZ. Ma ne vendim në këshill, për atë nuk kemi marë, kemi thonë të trajtohet këto, në poshë që se përmendit të kështë i sekretariatit, po e qita. Unë po e shah, që në planifikim këto e keni edhe pjesën tjetër. Unë e di që dy muaj që atje nuk kemë rrinë këtë shumën për kompenzimin e orëve shtesë. Por është në pjesën e KÇZ-s, unë e dhashtë se propozim të cilin e kanë arë fjetuve sekretariatin këshilë për bugjet, por ne nuk e kemi votu atje, kemi lonë që të trajtohet në KÇZ. Për ndryshe, me këto ndryshimet të cilat i folëm edhe në pjesën e kompenzimit të stafit si pas ligjit, edhe pjesët tjetër, disa zbritje që i kemi pasë edhe të asistentët në qendrat e votimit, në mund të i planifikimit bazë dikun është vëgdu për afërsisht 200.000 euro planifikimi që është, dhe konsiderojmë që është planifikim real dhe për të rrëz zgjedhjet normalisht është buxhet real edhe i punuar. Andaj këshilli unanimisht ka votuar që të votohet në KÇZ. Në këshillë për buxhet, kemi kërku një formullë për me u numërat asistentat, për unë nuk pash, dhe më thënë, këtu është numëri maj mas të pritje që kanë qenë, dhe më thënë, ka qenë formulla e caktume që u është dhënë sekretariatit, që ose kemi mundësi me pas spjegimi për sekretariatit, që është kanë ardhë dherit të asistentat 2400, realisht kanë qenë 2700, që na kemi prit zëbritje ma të madhe. Kur është, e? Ka faqe është 2.4. Asistent në qendrat të votimit. Po. 2.400. Që është paka shumë është njëjtë si kur se vend votime, kështu që është pak një numër i vonë. Po,
Faleminderit. Tore, do të mundohem të përgjigjem në dy pikat që unë ngritëm. E para që zoti Roma ngriti, që ka të bëjë me asistentat qendrore të votimit, kemi vlerësuar dhe kemi bënë një vlerësim të qendrave të votimit dhe rezulton se në 755 qendra të votimit janë nga 4 vend votime. Kështu që praktikisht numri prej 2300-ve do të zbritet dhe do të kthehet në 1900 sa ka qenë vlerësimi i parë. Pra 744 qendra i kanë nga 4 vend votime. Që praktikisht na duhet me i dërgu nga 2 asistentë. Kështu që do ta bëjmë edhe reflektimin sepse nuk është reflektuar në buxhet as zbritja në shumë as në numrin e asistentëve. Pra do të jetë 1900 numri i asistentëve të qendrave të votimit, të cilët do të mundohen me mbajtë rendin me ditën e zgjedhjeve duke ju përshtatur dhe rrethana dhe kushteve pandemike. Dhe sa në çështën që potencoi zoti Hamiti, dim se ne do të punojmë me një orar shumë zgjatur gjithë komisioni qendror të zgjedhjeve. Do të punojmë shtumë dille dhe pa do të punojmë në orare zgjatura. Sigurisht që do të mundohemi gjitha aktivitetet t'i përmbyllim brenda afateve të rregull. Mirë po, vlerësimi nga sekretariati është që nuk do të mundemi t'i ikimi orarit të punës jashtë orarit. Arsyet janë sepse duke ju përshtatur edhe kushteve pandemike, ne jemi të obliguar edhe me punu në sistemin e ndrimeve në secilin departament. Kështu që arsyeja është që të reduktojmë numrin e madh të stafit të cilët do të angazhohen dhe do të punojnë në të njëjtin hapësinë apo në të njëjtin objekt. Kështu që ne konsiderojmë se pas që të kalohet edhe orët shtesë apo ajo që është me ligjin përcaktuar, ne konsiderojmë që do të punojmë gjithë KQZ-ja do të punojmë edhe më shumë në mënyrë që të monitorojmë të gjitha proceset. Dhe konsiderojmë që ndoshta një element i cila do të rrisë edhe cilësinë e punës dhe do të na shërbej është edhe shujta për të cilën e potencoi edhe zoti Hamiti, që ndoshta do të jetë një element që do të arsytojë edhe punën tonë dhe do të jetë një stimulim për ndarët e komisionit qendror të zgjedhjeve dhe për stafit të cilët do të punojmë vazhdimisht pa ndërprerje për realizimin e të gjitha aktivitetit. Pra, edhe në planin operacional që u miratu më herët, kemi shumë aktivitete që do të punojnë të shtumeve dhe të tjera. Kemi edhe aktivitete që do të duhet pa tjetër të punohet edhe dy ndrime të plota. Kështu që kompensimi për 40 orëve nuk mendoj që do të arrij objektivat apo do të mund të kompenzohet pagesa e stafit gjithë komisionit qendror të zgjedhjeve që angazhohet për organizimin e zgjedhjeve. Kështu që rekomandimi nga sekretariati është që kemi mundësi në shqyrtimit të kompenzimit me shujta për kompenzimin e puneve për gjithë komisionit qendror të zgjedhjeve. Ndihmë. Besoj pashune, kryesuesi i këshillit për buxhet na njoftoi që në kategoritë ekonomike dhe ajo tek paga dhe mëditje nuk është bërë ndryshimi, ashtu siç është diskutuar në këshill, dhe se shuma prej 153.000 eurove duhet të jetë 116.000. Sa dhe më thonë është 116.000 dhe tek asistentët nuk do t'jenë 2400, po do t'jenë 1900. Dhe 1900 asistentë. Dhe atër edhe shuma duhet të zbrit. Mirë, edhe se janë dikon rrët 500 pak, atërë kemi diçka ndaj virejtje tjetër përveç? Të ndërlidhet me temat që folën në këshillin për personel. Kështu që për zgjedhjet e arsyeshme që kërkuan prej sekretariatit që buxheti kur përgatitet për departament, pavarësisht aktivitetit që i kanë, që ta dinë kush është përgjegjësia, kush administron.
dhe bugjetit. Bugjeti për departament operacionet zhvillore, koordinimin teren edhe departamentit. Në të në që tjetë, vesh pak formati për zgjedhjet i rrëmë. Dhe të që kanë kohë ma shumë. Faleminderit kryesuese, unë dëgjova zotin Ametaj dhe nëse kam kuptu drejt zotin Ametaj. Me ndoni një formë pa u shalë 40% apo 40 orë i logaritmin mujë, 40 orë për gjithë stafit. Unë mendoj se një ngritje tillë pa u shalë, mendoj që nuk është drejt për arsye se vërtet jo të gjitha departamentet edhe të gjithë personat në KÇZ, por shë jo dhe KÇZ, kanë angazhim të njëjtë. Njëjtë. Vajtohem që kur është domosdoshme dhe nevojshme të paguhet edhe shujta. Po e drejta kështë me qenë, dhe më thonë që se cili për çdo qast, për çdo orë punë e shtesë, lëtësoj formularin dhe të regoj, dhe më thonë, cilën punë ka kry edhe në qëfar kohë. Për ndryshe, një ngritje pa ushalle, përveç që kishtë me i damtu ma shumë ata punëtor që përnojnë e ata që së përnojnë pak si me shku përskej tyne, është e pa drejt ndaj tyne, po në nënë tjetër është e mundur që disa punëtor do të me përnojnë ma shumë se 40 orë për enda mujtë. Edhe aj që si përcon as prafërsisht 40 orë, me rëndë njëtë, me ardë njëtë në pozitë, mundu këtë e pa drejt edhe ndaj tyne, edhe ndaj neve, për ndaj unë kisha propozu që përsi cilën punë, edhe përsi cilën orë shtesë të punës të plëcot formulari dhe të dëshmohet saksisht për çka jënë shpenzu mjetë. Edhe shujta tjepët për ata punëtor, për ata njerës, stafit apo cilë do të qofshin që vërtet janë të angazhuar jashtë orarit punës, kur nuk kanë mundësi dhe nuk kanë rrushin si pas regula. Faleminderit. Faleminderit. Është pak sërime në këto se zote Kurteshe ngriti mirë. Është e vërtet që çështja 40 orësh është pa u arsyetuar edhe nga shefi i departamentit apo punëdhënësi nuk mund të plotësohet. Kush nuk mund të plotëson as antari kësh, ëh? Pa e marr pa u pasur që është dita për cilën ose ka të kaluar orarin, ka punuar deri në orat 18 që kemi zgjatur, ose ka punuar si sot që është ditë feste në kuptimin 5-7 në orë, ose ka punuar shtunën diellën. Është e vërtet që edhe punëtorët e KÇZ, sidomos të sekretariatit, shumica e tyre e di për shkak të angazhimeve janë punë. Po gjithsesi edhe kryeshefi ekzekutiv, edhe zëvendëskryeshefi, edhe shefat e departamenteve sigurisht e dinë për punëtorët e vet, të cilët janë dhënë në bazë të angazhimeve dhe nënshkrimeve që i bojnë në vajtje ardhjet në punë dhe obligimeve i mushën edhe formularin. Prandaj nuk shkojnë pa ushall, po e tha burimi e kuptoj ashtu, sa mi kuptoshe që vjen, dhe më nështë blanka i 40, jo, po është maksimum i 40 dhe mbijat 40, me ligjë obligohet institucionit i japë përshim punëtorve se së mund të i pagu. Kaqë. Atëherë... Po, në parim, kjo blen për punëtorët e sekretariatit, jo për antarët e KÇZ-së. Po për punëtorët të cilët janë, ka për në ndrimin e dytë, ndrimin e tretë, e ka orarën, unë konsideroj që të gjindet forma, unë përshaj institucionet tjera për e kryjnë, kjo blen për sekretariat, nuk blen për antarët e KÇZ-së, mos po kesh kuptua, në parim jam mendoj që ata që punojnë për shkak edhe të kushteve të pandemisë, edhe shërbimi votues në tri ndrim, edhe shërbimi qendra atje numrimit apo ata punëtorë që janë se jo, nëse mujnë institucionet e si kuvendi edhe tjertë me marë, pse mos me marë punëtorët kërë janë në këtë proces gjallon. Atëhere, si do të mbetet kategoria ekonomike paga dhe më dite? A do të mbetet 153.000 apo 160.000? Nëse është për shujt, është
përsëri për them, nuk jam kundër. Jam që jo vetëm në shujtë dhe dynë, kur kanë nevoj. Hyqë s'kam asni dilem në drejtim. Dhe ato që kanë nevoj, ato do të miratohen. Unë më ndesh se cili që krynë një punë, dhe në cilën punë ka krynë, dhe në cilën a fatë edhe me urdhër, e dim që me urdhër për qëtës, me urdhër për e shepit, apo të kujtë të qofë. Absolutisht s'kam diçka kundër. Veç, a ke kam si problem, dhe më thonë, me jashtë sy të punë këtë formë 20.000 euro. Nëse, që të jashtë për shumë, në mëj me qenë kundër. Falimderit. Pyso dhe një herë, a do t'jetë 116.000, a do t'jetë 153.000? A do t'përfshihet edhe shujta, a do t'përfshihet edhe shujta në... Qërë, është mire e para që e ngritën i të sharun disa gjera, i të sharun që e para duhet të ketë mbëllishmëri për 4 orëshin, që i bje se mjetët mund të kursehen, nga bëgjitën në momentin që nuk po të manë deklaruan gjithë ata që punojnë. Saj përket, saj qështjes që e ngritën, po mendoj që balansohet një performe bëgjitë për onë edhe saj të deklarimit lidrë me 20 orëshin edhe me këtë tjetër. Andaj në parem, që se bëhet fjallë për sekretariat, nuk bëhet fjallë për antarë, jam për qëtë mështesit, pra, shto e keni së qëndirë. Për skjarim, antarë të asë njëherë nuk kanë marë shujtë, kur, asë njëherë. Gjithë mund ka marë vetë në sekretariat për shujtë, antarë s'ka marë njëherë. Atëherë, në? Në qesë pra në votim me 153.000, se në aty qështë duhet me shujtë. Të jemi të kjartë, shujta duhet të aplikohet për ata që rinë pas orarit të përcaktuar, pas orës 6. Edhe... Atëherë, kush është për? Pra, bugjeti i, apo projekcion i bugjetit është 5.650.000, pra, kjo dhe të kërkohët që nga dita e nesër në nga qeveria që të bëhet në lëptimi, që të mund të fillojmë procedurës totali. Jojo, totali i bugjetit të projektuar, pra, është projekcion që nuk dhe të thotë se i tërë kjo bugjet edhe dhe të hargjohë. Si zakonisht të që zëja gjithë moni këtën pjesën e mbetur të parave pas përpëndimit të zgjedhjeve. Kemi arë të këpika shqyrtimi dhe miratimi vendimit për zgjatin e orari të punës, pra si që të thamë, orari për të gjithë punëtorët dhe për antarët e këqësës të planifikohet se jetë nga ora 8 dheri në orën 18, natyrisht për të kur ka nevoj, jo atërë, jo dëmës dëshmërisht. Kërësat, edhe përgjatje në ora. Se dhe kemi arë të këpika zavendësimi i këshillave, në vërtet, ndryshimi i këshillave të KQZ-s, pra a pajtoheni që aty ku ka qenë zotin Nenad Rikaloj, cili tashmë sështë pjesë KQZ-s, të kuj zonja Gordana Laban, do të ta zavendësoj, në të pajtojni. Falim derit. Pra, me këtë, nëse s'kemi diqka tjetër, e përfundojmë bledhen, une të gjithë besimtarve të besimit ortodoks, ju rëj festën, ndërka që po ashtu qytetarve të Kosovës, ju rëj zgjedhjet. Ditën e zgjedhjet, falim derit. Thank you.